Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu sallam wa baraka ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falëndrimet të nësit akojnë të Allah subhanahu wa ta'ala, së ati përgjërom që të lavdroj dhe të begoj dërgumin e ti Muhammedin sallallahu alaihi sallam, familjen, shokët dhe gjithë umetin e ti të vazgjela. Të ndërë vëllezër, në vetë përcaktimet e njerëzve edhe në rrugtimet e tyne, qoftë ato fetare apo edhe rrugtimet e tjera, një prej krizave më të mëdha është gjetja e hallkës së humbur. Domethënë, shpesh në jetë diçka nuk ka të funksionu mirë, ose diçka ndoshta si tërësi duket që është në rregull, por mos ti nuk rezulton me rezultatet që ti i ke synu. Edhe kur e jep një shikim kështu për një distancë, mendon që formula është në rregull, ose zinxhiri është në rregull. Por në fund është një hallkë, ndoshta e ke injoru ose e ke konsideruar shumë thjesht, ose e ke konsideruar shumë relative, mirë po mund të kon hallka kryesore që e ka shkaktuar domethënë atë shkëputjen dhe rrjedhimisht domethënë e ka prish rezultatin. Në disa mësime që i kena marrë së fundmi në këtë seri ligjëratash, i na koncentruar te vetë përcaktimi i njeriut, domethënë tek mentaliteti, tek kultura, te vlerat, te përfaqësimi e kështu me radhë. Sot kena me marrë një mësim, me lenin Allah subhanahu wa taala, që ka të bëjë nga ky këndvështrim, nga përpjekja për me gjetë një hallkë të humbur. Një hallkë të humbur të shumë vllaznive, një hallkë të humbur të një pjesës madhe të komunitetit musliman, e sidomos domethënë një hallkë të humbur të njerëzve që bojnë disa vite udhëzim dhe pastaj domethënë e krijojnë një shkëputje. Saktësisht, e keni mentalitet, i keni disa vlera, e keni një vlerë që të përfaqëson, i keni disa autoritete që të përfaqësojnë, e keni identitet kulturor e kështu me radhë. Mas mbrëmti, shtrohet pyetja, ku merren këto? Ose ku kultivohen këto? Ose ku ruhen këto? Domethënë që e morët një vlerë, ku e morët që këtë vlerë? Ose do me rujt që këtë vlerë, ku ki me rujt që këtë vlerë? Domethënë ku mirën edhe ku ruhen edhe ku kultivohen vlerat e tua, është domethënë mësimi që ka të bëjë në përpjekje të gjetjes së hallkës. Qysh kena me të trajtu? Nëpërmjet një figurës shumë emblematike të tabenëve, që është domethënë një prej figurave që edhe nofkën si epitet ka shumë të veçantë, që është domethënë Zejnul Abidini. Quhet Zejnul Abidin, që i bie hieshia e ibadetxhive ose bukuria e adhuruesve, por me kallzu që ka një ibadetxhi i madh, adhurues i madh i Allah subhanahu wa taala, është fjala për Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Saktësisht është Aliu, djali i Husajnit. Husajni është domethënë djali i Aliut radhiyallahu anhu. Saktësisht është djali i Husajnit, nipi i Aliut edhe stërnipi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Saktësisht në librat e historisë ose në librat që merren në biografi, nënvizohet që është Aliu i vogël. Aliu i vogël, nga që Husajni radhiyallahu anhu e ka pasur edhe një djalë tjetër, i cili ka pasur po këtë emër, mirë po që është martirizuar bashkë me babën e vet, domethënë në betejën e Kerbelas. Saktësisht Aliu përcjellin ato fol, Aliu i vogël, ka lindur në vitin 38 Hijri, saktësisht ka qenë 23 vjeçar kur ka ndodhur ngjarja e Kerbelas. Ngjarja në Kerbelas ka qenë i pranishëm, mirë po shkaku që ka qenë i smur, as nuk ka luftu, po as domethënë nuk ka qenë domethënë i targetuar dhe rrjedhimisht domethënë ka mjet gjallë, mirë po jo vetëm kaq, krejt loza e Husajnit radhiyallahu anhu është trashëguar prej këtij fëmijës, sepse djemtë e tjerë janë vrarë, djemtë e tjerë nuk janë trashëguar, domethënë komplet trashëgimia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam prej ka nipit i Husajni është nëpërmjet Ali ibn Husajni, që është domethënë Zejnul Abidini. Saktësisht komunon në vazhdimësim ju referu si Zejnul Abidini, sepse kështu domethënë nifet më shumë domethënë në historinë islame, ka transmetuar dije prej Safijës, prej Aishës, prej Abu Hurajrës, prej Hasanit, prej Abdullah ibn Abbasit e shumë tjerë, sigurisht prej tij kanë transmetuar Imam Zuhri, Zeid ibn Aslam, Abu Zinadi, Tawusi e shumë të tjerë. Çka e bën Zejnul Abidinin domethënë njeri shumë të madh? Çka e bën këtë tabin njeri shumë të veçantë? Është ajo që e kemi legjëruar disa herë edhe së fundmi e kena sforcuar si domethënie, është ruajtja e vazhdimësisë së vlerave. Ruajtja e vazhdimësisë së vlerave. Domethënë djali i kujt është? Aliu, është i Husajnit. Nipi i kujt? Nipi i Aliut radhiyallahu anhu dhe i Fatimës. Stërnipi i kujt? I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash e ka trashëguar babën Husajnin, edhe e ka trashëguar gjyshin Aliun, edhe e ka trashëguar stërgjyshin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka trashëguar vetë në gjak apo edhe në vlera? E ka trashëguar vetëm në gjak apo edhe në vlera? Pjesa e gjakut është e padiskutueshme. Hajde e këshimi që ka trashëguar babën e vet, gjyshin dhe stërgjyshin, tre breza trashëgimi në vlera. Imam Zuhri, që u kanë edhe që ka përfituar një i tjetrit, po edhe që e ka shoqënu, thot nuk kom pa Qurayshi më të mirë, më të devotshëm, më të përkushtuar se sa Ali ibn al-Husajni. Sikur se ka thonë, nuk kom pa njëri që kon më i dëshëm fiqh, sikur se në njëjtën kohë ka qenë shumë fjalë pak. Sikur se Imam Zuhri dhe Imam Maliku thonë për
për Zejnul Abidinin thonë për Ahlul Bejtit, për shtëpisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka njeri më të mirë. Tash sa ka pas trashëgimtar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa ka pas pasardhës nga loza e tij prej anës së vajzave të tij, nuk ka të shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam njeri më të mirë se sa domethënë Zejnul Abidini. Çi bie? Teksa e lexon këtë biografi, ose teksa e dëgjojmë këtë biografi, më menu që pejgamberi më i mirë, profeti më i mirë, flamurtari më i mirë i vlerave sallallahu alaihi wasallam është trashëguar vlera nga dikush pi pasardhës së tij. Është trashëguar vlera, domethënë dikush që e ka pas edhe domethënë trashëgimi të gjakut, po edhe trashëgimi të vlerave. Çish e ka trashëguar vlera? Po i përmeni disa. Thuhet transmetohet: "Idha qama ila as-salati akhadhathu ri'da." Zejnul Abidini kur u çu me fal namazin, thuhet që e kanë pas që e ka pas një lloj trishtimi edhe një lloj dridhje. E ka pas një lloj trishtimi edhe një lloj dridhje. Thot dhe kur e kanë pyet njerëzit pse e ki këtë gjendje, ka thonë tadruna baina yaday man aqumu wa man unaji. Thot a keni thot parasysh para kujt kom e nejt, edhe me kë kujt kom ju drejtu? Domthon çast shumë e ka përjetuar çndrimin përpara Allahut te bareke ve taala. Anhu kana idha tawadda isfarra. Është transmetuar që kur ka marrë avdes, e kanë pasë ja kanë nis pak si muzverdh. E ka pasë një lloj trishtimi që i ka vë re edhe në fytyrë, domethënë tek, domethënë zverdhje. Sikur se përmenet për Said ibn Musayyib që e ka dëgjuar dikant duke thonë nuk kom pa njeri më të devotshëm me devotshmërinë që quhet al-wara, që është devotshmëria vetëpërmbajtjes ku je shumë i kujdesshëm, thotë nuk kom pa më shumë se sa dikë. Edhe i ka thonë sigurisht nuk e pas shepati ala Zejnul Abidinin. Ta kishte pa Zejnul Abidinin, nuk kishte pa njeri më të devotshëm, domethënë se saj. Sa koni i kujdesshëm Zejnul Abidinin devotshmëri, të çka devotshmëria vetëpërmbajtjes, saqë transmetohet që kurrë në jetë asnjë dirham nuk e ka fituar tu thirr në afërsinë e tij me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se shpesh domethënë njerëzit dinë me fituar me fe. Për shembull sot shumë muslimanë ndoshta e shfërfaqin pak më shumë fetarien për me fituar më shumë autoritet shoqëror, ose ndoshta në tregtitë e tyre për më marrë më seriozisht. Kjo të shtin mrena në kontratë feja. O të shtin mrena në kontratë, domethënë fetarin që është realisht vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Prej veçantive edhe vlerave që përmendet analizohet jashtëzakonisht Zejnul Abidini, është domethënë bujaria e tij e madhe, sikur se ka qenë e babës vet, e gjyshit edhe së gjyshit të tij sallallahu alaihi wasallam. Saktësisht menohet që diku 100 familje në Medinë, nuk e kanë ditë prej ka e kanë domethënë atë asistencën mujore, atë përkrahje mujore domethënë si familje të varfra, dhe këtë e kanë kuptuar vetëm mos i ka vdekë Zejnul Abidini, sepse domethënë ajo ndihmës ju kanë ndërprer, sikurse domethënë pranë transmetohet që kur ja kanë lë trupin, e kanë pa domethënë në trupin e tij domethënë në gjurmët e hamallit, ndërkohë ai nuk ka qenë hamal, nuk i ka bërë kurrë këtë punë. Edhe e kanë kuptuar domethënë që ato gjurmë në shpinë që i ka pasur domethënë të bartjes, kanë qenë domethënë që se vet i ka bajtë domethënë sadakat, mirë e ka pas rregull që mi bajtë sadakat e veta fshehura zinatën, sikurse domethënë çat shumë e ka lënë fshehura sadakon, saqë në rrethin e vet, në shoqërinë e vet është menuar si njëri koprac. Njerëz kanë menuar që është koprac, sepse nuk e kanë ditë që realisht ai ka pas një projekt tjetër domethënë të bujarisë, sikurse e ka pasur prej gjonave që e ka praktikuar, që në momentin që ka marrë vesh që dikush pi shrovet vet ose shtratin e vdekjes, ka shkuar dhe e ka siguruar se nëse ki lënë ai borxh, unë e kryj këtë borxh, që mos më shkuaj domethënë pikë kësaj dynjaje me frikën që domethënë ka borxhe në këtë dynjë. Atë shumë ka pas bujarisë sepse e ka pas një çështje shumë interesante. Kisha pas dëshirë me citue çështjen e tij para se më dalte domethënë te fragmenti i sotëm. Thot Ali ibn al-Husaini te çështja e bujarisë. Thot inni la astahi min Allahi an ara al-akha min ikhwani fa as'al Allah lahu al-janna wa abkhala alayhi bid-dunya. Thot mund vën marrë pi Allahut, me pani vëllai timin, me pani shok timin. Edhe mu lut për të që Allahu më ia dhon xhenetin, a unë mu tregu koprat në raport me të me dynjan. Domethënë knena po e synoj për ty, Allahu më ta dhon xhenetin, a te pjesa e dynjas në raport me ty tregona koprat. Pastaj ka thot fa idha kana gadan qila li law kanat al-jannatu bi yadik lakunta biha abkhala wa abkhal. Sepse kom një frikë që më thuhet ditën e gjykimit me pas ti në xhenetin në dorë për këtë njeri ishe kon më koprac. Domthon diçka u kon dorton në dynjos do të jetë rregu koprac në raport me shokët edhe me dostat edhe me rrethin tan. Po me pas ti xhenetin, domthon sa është e sinqert ke lutje o Zoti i pja xhenetin shokit tëm, vllau tëm përderisa domthon në raport me dynjon një shumë koprac. E ka pas si nofk epitetin Zejnul Abidin, bukuria e adhuruesve.
shkaku i adhurimit të shumë dhe ka disa transmetime për një numër enorm të rekateve, por nuk kisha pas dëshirë me përmend, shkaku që është i pakapshëm, edhe domthonë pastaj ka shumë interpretime çish është e mundshme dikush me pas falën çast shumë rekate brenda një dite edhe brenda një natës, sigurisht se ka pas selefit e kanë pas si kulturë me e përcjell për kushtimin e tij për safërmin, sepse ka qenë domthonë shkollën veti me po ibadetin e tij. Sigurisht se përmend Tausi thot e kom pa një herë thot në sejdë thot afër Qabës, thot e kom dëgju duke u lut ubejduke bifinaik, miskinuke bifinaik, sailuke bifinaik, faqiruke bifinaik. Ona Zot, robi jot i vogël, por rre të aborri jot. Miskini jot është unej të derë të aborri jot. Lypsi jot është unej të aborri jot. I varfri jot është unej të aborri jot. Edhe thot Tausi, fa wallahi, ma dautu bihi fi karbin qat illa kushifa anni. Thot Tausi, wallahi, kom dëgju prej Ali ibn Husejnit, thotë se më ka ndodhur me pas ndaj breng njët, edhe kom bërë çka dua vetë se Allah më ka përgjigj. Vetë se Allah më ka përgjigj, dhe është një prej duave që dietarët e kanë përmendur që është mustajabe, është prej lutjeve që është provuar që Allah subhanahu wa taala domethënë përgjigjet. Për fjalët e tij, para se më hin fragment, thotë men qana bima qasama Allahu lah fa huwa min aghna an-nas. Kush është i kënaqur me atë që ka caktuar Allah subhanahu wa taala, kush është i kënaqur me atë që ka dhënë Allah, ky është njeriu më i pasur. Kush është më i pasur ai i cili do të pajtohet me atë që Allah subhanahu wa taala ja ka dhënë, sigurisht se ju ka drejtuar shiitëve që e shenjtrojnë deri në adhurim, duke i thënë o ju njerëz, na duni si musliman, mos na duni si idhuj. Domthonë ne familjen Rasullait, Ahlul Beitin, na duani si muslimanë, mos na duni si idhuj, se dashuria e juaj e tepruar është bë, do thot arsye kundër nesh. Domthonë njerëzit kanë marrë arsye kundër tyne, shkaku domthonë i teprimit që domthonë e kanë bërë shiitët. Sigur se e ka këshilluar djalin e tij ka fundi jetës duke i thonë duro në sprova, po mos i hekur kujt në hak. Duro në sprova, po mos i hekur kujt në hak. E thot ruju mos ju përgjigj ndonjë vëllait ose ndonjë shokut tan për diçka ku ti dëmtohesh më shumë se ai që përfiton. Ku ti dëmtohesh më shumë se sa ti, domethënë se sa ai përfiton, saktësisht që kjo është nders veti, po inshallah dikun tjetër. Domethënë një pjesë e madhe e fetarisë vllaznive dëmtohet për me i kënaq prind, dëmtohet për me i kënaq familjar, dëmtohet për me i kënaq apetitet shoqërore, ku diun çka. Ata s'përfitojnë sa dëmtohesh ti. Ata s'përfitojnë sa ti domethënë dëmtohesh, kështu që është shumë e rëndësishme me e kuptu. Transmetohet, a mendohet që ka vdek në vitin 94 Hijri, edhe Nunaz e ka pas të gdhendon e skalitun el quwwatu lillahi jami'a, e gjithë forca, e gjithë fuqia është për Allahun subhanahu wa taala, ose është Allah te baraka wa taala. Fragmenti. Duhet me bëni hyrje para se me citu fragmentin. Domethënë, ndoshta puni, ndoshta me këtë biografi të shkurt me kuptu që ka figurë e madhe. Mirë po, edhe mos me pas ditë që këtë figurë, as mos me pas ditë që këtë përshkrim. Kishim mujt me menu madhështinë e tij, djali kujt, nipi kujt, stër nipi kujt. Apo, domethënë, sot njerëzit kanë pretendim për mu thirrën preardhje, me do preardhje që domethënë nuk njihen më shumë se ndoshta 10 kilometra. E imagjino domethënë kjo është preardhje historike. Kjo është preardhje e madhështore domethënë deri në kiamet. Më konën djali i Husejnit radiallahu anhu, më konën nipi Aliut radiallahu anhu, edhe më konën stërnipi Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thonë, djali kujt, edhe nipi kujt, edhe stërnipi kujt u kon, kjo kon madhështore për të. Edhe kudo që ka shku e ka shoqënu kjo madhështi. Kudo që ka shku e ka shoqënu domethënë Zejnul Abidinin që ka madhështi. Edhe padyshim që muslimanët në çato ditë kanë pas mjaftuar fetari për me i dhënë respekt të shtuar shkaku i preardhjes edhe afërsisë me Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa ka pas pozitë shoqërore Zejnul Abidini, sa që kanë pas zili edhe princat. Sigurisht përmendet një tregim, nuk kisha pas dëshirë mu xhanu, për Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ibn Abdul Malik ka qenë djali i halifës, Abdul Malik ibn Marwanit. Edhe thotë kur ka ardhur me bë haxhin, do thonë me nzik ardhen te Gurizi. Sepse do thonë kallallaki madh, se kanë thënë njerëzit se është princi tuar, djali i halifës. Ndërkohë kur është afruar Zejnul Abidini ja largu njerëz më të madh për me i bë respekt edhe ner. Domethënë stërnipit Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj në formë pak zhvefsuese ka thonë kush është ky? Kush është ky që çka shumë po e bojnë të madhe punën e tij? E pastaj Ferazdeku e ka një poezi shumë bukur ku e mbron emrin edhe epitetin edhe pozitën e Zejnul Abidinit, madje edhe për këtë poezi pastaj ka hongër edhe domethënë burg. E rëndësishme. Zejnul Abidini u kon kryet elitave, apo? S'diskutohet. U kon në pjesa më e lartë e shoqënisë. I ka taku klasës, domethënë më të privilegjuar të shoqënisë. U kon qendër ballinës, apo kjo nuk është tani më diçka që mund na me diskutu sonte. Domthon këtë do të më kuptu si temë që u kon figura më e spikatun shoqërore, më e nderuar shoqërore, mirë po që kjo figurë ka pas një vlerë. Cila është vlera? Për cilët që kur ka hyrë Ali ibn Husejni në xhami,
thot njerëzit janë ngushtu se kush po he? Po he djali i Husenit, nipi i Aliut, ose nipi i Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot fa yashqu an-nas hatta yajlisa fi halqati Zaid ibn Aslam. Thot i ngushtoi ke njerëz të ecë me ardhe me xhlisja dhe hallka e Zaid ibn Aslam. Zaid ibn Aslam është rob. Nuk është domethënë Qurayshi, nuk është domethënë arab, është domethënë i zanë rob, dikon pastaj është bë dietar. Thot dhe Nafi ibn Jubairi ka thonë Zainul Abidin, "Ghafara Allahu lak, anta sayyidun nas." Thot Allahu të falt, koka e njerëzve, zotnia e njerëzve, klasa më e lartë shoqërore. Apo Zainul Abidini thot "Ta'ti tatakhatta hatta tajlisa ma hadha al-abd." Thot na për shpatullat njerëzve po hec për me marrë me xhlis këtij robi. Domethënë gjithë ky njeri, gjithë këtë autoritet, gjithë kjo arritje, domethënë je autoritet i pakontestueshëm shoqëror. Edhe domethënë me ardhën na për këtë njerëz me ka përcy për më ulën para Zaid ibn Aslam, e pastaj thot Ali ibn Husejni, "El-ilmu yubtagha wa yu'ta wa yutlab min haythu kan." Të dia na shkojmë ke ku ke. Të dia na shkojmë ke ku ke, te kush ke. Kena me shku te dia. Dikun tjetër i ka thonë sipas një transmetimi tjetër, "Tada Quraishan wa tujalisu 'abd bani Adi." Thot po i le Qurayshët, fisin ma domethënë të arir, fisin ma me zon. Edhe po ulesh nders te një rob i fisit Beni Adi, domethënë fisit të Omerit radhiyallahu anhu, i thot inna ma yajlisu ar-rajulu haythu yantafi. Thot njeri do të më ul çaty ku ja sheh hajrin. Njeri do të më shku nders çaty ku ja sheh hajrin, çaty ku ka dobi. Dikun tjetër për cellët si ka thonë Nafi ibn Jubairi, inna ka tujalisu aqwaman duna. Thot ty po shkon po rrin me xhles me do njerëz kanë më poshtë se ti. Ti je shumë nalt. Ti je shumë i arrir, çysh më shkutin kamos mul. Thot ati men antafi'u bimujalasatihi fi dini. Thot unë shkoj dhe ulna çaty ku ja shoh hajrin për fenë time. Çaty ku ja shoh hajrin për fenë time. Domethënë vllazni, është problem i hershëm në umet, një arrogancë, një fodullok, një mendjemallësi, një kryelartësi që prodhon përbuzje për ndejat e dijes së ligjëratave dhe për cilën e mësimeve të hoxhallarëve dhe dietarëve me pretendimet që këta janë më të arrir. Domethënë nuk prezanton ligjërata shkaku i angazhimeve, kjo s'muj tjetër. S'po tham kjo është arsyetume, s'muj tjetër. Ose nuk prezanton ligjërata shkaku i nivelit mësimeve, nuk tu kanë përshtat nivel mësimet, edhe kjo s'muj tjetër, se mundesh me gjetë dikun tjetër që të përshtatoj. Ose nuk prezanton ligjërata shkaku i shtyrjes, e kimë nu edhe një kohë dhe ka më bë më i mirë nderse, edhe kjo s'muj tjetër. Mirë po, nëse nuk prezanton nderse, shkaku që e sheh vetën manal se sa mul para një hoxhe. E sheh vetën manal se sa ti më koni rregull mësimet e një hoxhe. Ose e sheh vetën manal se sa domethënë mu përzim përbërjet e ndryshme shoqërore që janë para një hoxhe. Kjo është shumë e rrezikshme. Kjo është shumë e rrezikshme. Ose për shembull, nëse nuk prezanton, domethënë se e ki mëri ose e llogarit përbuzje për vetveten që po rreshtohesh në rreshtat e nxënësve të një hoxhës, ose ti ki bë shumë vite udhëzim, ose ku diun çka, domethënë krejt që kjo. Disa vite udhëzim edhe e nal dersin, ose tjetri një grimc shkollë e nal dersin, ose tjetri një kapërcim financiar e nal dersin, ose tjetri pak një karrierë më ndryshe sa tjerë e nal dersin, krejt që to sheriatikisht, historikisht, çush dush këshire këto janë smuja. Këto janë njerëz domethënë me ngarkesa emocionale shumë domethënë të këqija, njerëz me inferioritet që ndoshta ju kanë gjetë inferioritetin edhe ndjenjat e këqija ndoshta deri sikur lëkura. Edhe tash duhet më shnosh tu distancu prej mezhliseve të ilmit se aty unë s'unë bi vetën domethënë ul para dikujt ose domethënë më ul edhe më barazon rresht me hanën me dika të tjerë. Kështu që na sonte kena me trajtuar çka tem kodër se fjalës së Zainul Abidinit. Domethënë ti ki mrri, ti ki bani shkollë. Ti tjetri ki bë të kallëz diku në dynjë. Ai tjetri ka bani emër, ky ka bë pak pushtet. Ti si e më i madh se Zainul Abidini. Tamam, ti edhe babajat edhe gjyshjat edhe stërgjyshjat. Domethënë jo sa i edhe një 50 herë më rritën ti prapë si më i madh se Zainul Abidini. E çuqi po thot ati men antafiu bimujalasatihi fi dini. Do tonë shkoj ulna çaty ku tunaj në çasi mezhlise, në çasi ndeja ja shoh hajrin për fejan teme. Ja shoh hajrin për domethënën fetarin teme. Kështu që hallka e humbur e fetarisë së shumë vllaznive është tubimet e dijes. Domethënë janë burra të mirë, janë musliman të mirë, kanë mohabete të mira, kanë pallavra, shkan shumë shka, a kupton, mirë po hallka e humbur e tyne është tubimet e dijes. Domethënë nuk i kena ose dikush tjetër nuk i ka ose nuk janë,
se nuk është një adresë domethënë e dijes, elhamdullah ka shumë adresa, domethënë dhe në mungesë të kësaj hallke u shpris zinxhiri. Mirë, po këtu kur mungon hallka nuk është dobësi, është kputje. Se dobësi bi kur je i lidhun, po jo fuqishëm. Hallka kur mungon, do thonë kena shkëputje. Kështu që fetaria o zinxhir, mungesa e cilës do hallk është domethënë rrezik. Ndaj me lenin Allah subhanahu wa taala sonte shkurt sërish po du me potencu, domethënë sot në kuadër të këtij realiteti shoqëror që na atetu. Jo në kuadër të një realiteti tjetër, domethënë që mumi me supozu, domethënë, nëse sot në sytë e njerëzve të arrir, nëse sot në sytë e njerëzve të suksesshëm, nëse sot në sytë e njerëzve të pasur, nëse sot në sytë e njerëzve të pushtetshëm, nëse sot në sytë e njerëzve elitarë, në sytë e njerëzve më titullzuar, ndjekja e ligjëratave, ose prania e rregull në ligjërata, ose ndjekja e mësimeve të një hoxhe, është praktikë edhe përcaktim për shtresa më të rëndomta, jo për ta. Apo? Atë na sonte me lenin Allahut kena më kthyme, po jo në sytë e këtyne, po në sytë e fisnikëve të umetit shokëti. Jo në sytë e këtyne elitave të rrajshme, po në sytë e elitave të vërteta që janë shembulltyra jon, sytë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe në sytë domethënën e selefit, çka i bë mukonën ti në mezhliset e ilmit. Çka i bë ti mukonën krenar që nuk t'i dersi. Çka i bie ti që projekt i madh, kapital i madh i jetës është ti me pas një ders javor ose 2 derse javor ose 3 derse javore. Çka i bë domethënë ti me pas pjesë të ndërtimit të rregullt tant, praninë tonë domethënë tek një burim i dijes. Kështu që e filloj me flamurtarin e fisnikëve, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çysh na ka mësuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam i pa me xhliset e ilmit, edhe domethënë mu koncentru. Domethënë apo përcaktohemu te deklaratat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo përcaktohemu tek domethënë këta miskinat e vonuar, mirë po edhe këtë domethënë po e rri theksoj në dritën e fjalës së Zejnul Abidinit. Çka tha? Atiman antafiu bi mujalasatihi fi dini. Shkoj dhe rriq aty ku feja jeme përfiton. Përfitoj për fetarin teme. Që i bie, ku na mundet më ardh në rend kjo temë? Dikush ka llogarit fitim fetarin. A dikush ka nuk i dhimbet humbja fetaris, kjo temë nuk është interesante. Është qartë? Domthon kush mendon që duhet me shtu fetarin, me forcu fetarin, me e sforcu devotshmërinë, me e sforcu për kushtimin te Allahut, kush do me ndreq këtë temë, mundet mi hin temë kjo, mi hin domethon rend kjo temë. Ndërkohë kush humbjen e fetaris, humbjen e nivlerës fetare, nuk e llogarit humbja, atë domethënë është mohabet tjetër. Ndejat e dijes, cilat zakonisht e dinin hadithin nga si ndejat e dhikrit. Ndejat e dijes janë si ndejat e dhikrit në deklaratat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shënojmë Muslimi ibn Muawiyah radhiyallahu anhu, kur Muawija radhiyallahu anhu ka pa disa sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tabiinë duke nejt bashk, edhe duke nejt për ilm. Edhe ka thonë për shkëni ul sot, ka thonë na ulën, domethënë për me përmend Allahun, me mësu halalin, haramin, me lavdru Allahun e kështu me radhë. Edhe pastaj nuk ju kam lidh kur gjë tjetër veç se kjo, thot po kur gjë tjetër veç se kjo, e thot mu njerë shtu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i na kon me xhles den sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pyet sahabët, çajini mbledhën? Ai në mbledh për dynjë arsye tjetër, thonë jo, i na mbledh veç për me mësu halalin, haramin, me mësu fen Allahut, me kujtu Allahun, e pastaj thot më ka ardhur Xhibrili dhe më ka kallzu an Allah azza wa jall yubahi bikumul malaika. Thot më ka ardhur Xhibrili më ka kallzu se Allahu është mburr para melekëve me juve. Allahu tebaraka ve taala është mburr me njerëz që kanë marrë mezhliset e ilmit. Allahu është mburr me ata të cilët kanë do kohë për me ardhur me mësu fen Allah subhanahu wa taala. Imam Nevaviu kur e komenton çka thot shkaj be çka mburri Allahut. Thot yudhiru fadlakum. O t'ju kallzu Allahu çfarë vlerë keni. Te Allahu ki vlerë. Thot wa yurihim husna amalikum. Edhe t'ju kallzu se vepra juve sa e mirë është. Thot wa yuthni aleikum indahum. Edhe thot domethënë është duke ju lavdruar tek engjëjt. Sot në vëllezër njerëzit e zgjedhin ku me pi kafën edhe ku me drekos, vetëm për me kallzu se klas shoqërore i takojnë. Vetëm për me fitu një admirim shoqëror. Vetëm për me fitu një respekt shoqëror. Domethënë nëse filan kafeja ose filan lokali ty t'jep një far prestigji shoqëror, domethënë në mezhliset e ilmit t'japin prestigj në qiell. Mezhliset e ilmit t'japin prestigj tek domethënë një shoqni unike, është e papërsëritshme. Tek një shoqni shumë e veçantë. Mirë po mbi gjitha, ai kryesori që ka të lëvdon këtë ngjarje të prestigjit është domethënë Allahu subhanahu wa taala. Shënojmë Buhariu Muslimi pe Abu Hurairës se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Allahu te barekuhu teala i ka ngarku disa engjëj
vetëm e vetëm që mu end edhe mu shëtit në për tokë për me gjetë njerëzit të cilët e përmenin Allahun subhanahu wa taala, edhe derisa këta e gjejnë dikë që po e përmenin Allahun subhanahu wa taala, thonë e janë qëtu se e gjetëm kanin aty lyp. Thot fe huffunahum bi ajnihatim ila samai dunya. Thot dhe kur i gjejnë me laçet njerëzit që janë ulë me xhlis të ilmit, thot i shtrojnë krahët e tyre dhe i mbështjellin e këto krah thot mbërrin deri te qielli i dynjos. Këto krah mbërrin deri te qielli i dynjos. Pastaj thot Allah subhanahu wa taala i pyet engjëjt edhe i thot edhe pse Allah e di më së miri, çka po thonë robët e mi? Çka janë mbledh? Çka më bëti tyne? Çka është arsyeja e mbledhjes? Thot ata po të lavdrojnë, po të madhnojnë, po të frandojnë, po të lartësojnë. Thot am kanë pa ata mu. Thot jo Zot nuk të kanë pa. Thot më pas sikur të kishin pa Allahun subhanahu wa taala, sikur të kishin pa, të kishin adhuruar edhe më fuqishëm, edhe më shumë, të kishin madhnuar edhe më mirë, po atë kishin përmend më shumë. Pastaj Allah azza i thot çka janë të kërku këta kur po mbledhen? Çka ka kërkesa e tyne? Edhe ata thonë o Zot, po e kërkojmë për teje xhenetin. Thot a e kanë pa xhenetin? Thot jo, pasha Allahun nuk e kanë pa atë. Thot sikur ta kishin pa atë, thot sikur ta kishin pa edhe më shumë dëshirë, edhe më shumë kërkesë, edhe më shumë gulm e kishin lyp xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot çka kërkojnë ata mbrojtje? Melekët i thonë ata kërkojnë mbrojtje prej zjarrit të xhenemit, e pastaj thot a kanë pa ata zjarrin e xhenemit? Thot jo nuk e kanë pa. Po sikur ta kishin pa, thot sikur ta kishin pa, ishin ik prej xhenemit edhe më shumë frikë, edhe kishin kërkuar mbrojtje edhe më shumë që mos më prek xhenemi. Pastaj Allah subhanahu wa taala thot fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Thot po ju bëj juve dëshmitar që unë ju kam fal mëkatet aty. E pastaj dikush me melekëve thot fihim fulan laysa minhum inna ma jaa li haja. O Zot, mesin e tyne është filani që nuk është pi tyne, do nuk ka i derse. Ai nuk është i mezhlisëve të ilmit, thjesht ka ardhur për një farpunë të vetën. E pastaj Allah azza wa jalla thot humul julasa la yashqa bihim jalisuhum. Thot ata janë shoqni kush rri me ta kur kuna si be keq. Ata janë shoqni kush rri me ta askush nuk ka fat të keq. La yashqa, nuk dëshpërohet, nuk ka fatzi, nuk ka fat keq ai i cili rri me xhliset e ilmit. Nëse e morëm çka do të thënë dhe e kthehemi nga një këndvështrim tjetër, ai që nuk është pjesë e ndejave të dijes, nuk është pjesë e mezhlisave të ilmit. Me gjas është i pafat, me gjas është fatzi, edhe është i pa shpresë për shumë të mira. Në hadith tjetër, e shënon Imam Taberani, Shalmoni thotë hadithi është sahih prej Sahel ibn Hanzala, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah azza wa jalla fihi." Thotë nuk ka një mezhlis që njerëz mbledhen me përmend Allahun, me mësu diçka për Allahun. Fa yaqumuna hatta yuqalu lahum. Derisa të vjen momenti mu zgjuhet dhe ju thuat atyre: "Qumu qad ghafara Allahu lakum dhunubakum wa buddilat sayiatikum hasanat." Ngrituni se Allahu u ka fal këtë mëkatet dhe mëkatet u ka kthyer në sevape. Domethënë, është mburrja e Allahut subhanahu wa taala, është falja e mëkateve, është ndrimi i mëkateve në sevape, thjesht është mezhlis i ilmit. A ka diçka tjetër? E shënon Imam Ahmedi, Shalmoni thotë hadith është hasan për Abdullah ibn Amrit, edhe pse ka diskutim, thot i kom thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Qultu ya Rasulullah, ma ghanimatu majalis adh-dhikr." Thon ja Rasulullah, çka fitimi me shku me xhliset të dijes? Çka është fitimi me shku me xhliset të dijes? Keni momentin që ta ditë. Shumë musliman elhamdulillah janë derseve, po janë derseve me idenë me shfryzu kohën për hajër, jo me çket idenë që ka në hadith. Ose thjesht një tjetë me xhlisi dijes një aktivitet i hajrit mëna javës. Thot ja Rasulullah, ma ghanimatu majalis adh-dhikr, o idur Allahut, çka fitimi me shku me xhliset të dhikrit? Ka thonë ghanimatu majalisi dhikri al-janna. Ka thonë fitimi, fitoria, rezultati i mezhliseve të dhikrit të ilmit është xheneti, është domethënë xheneti. Për mbledhës në vëllezër, ndjeksi i mirëfillt. Ai është i mirëfillt. Nuk jam të fol për njerëzit që aktrojnë edhe as për njerëzit periodik. Ndjeksi i mirëfillt i mësimeve edhe i takimeve të dijes i ka çdo veçanti. E shënon Imam Ahmedi, Imam Muslimi, pe Abu Hurajra, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "O ma ijtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allahi yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina." Thot nuk ka njerëz që mbledhen me një shtëpi për shtëpive të Allahut, me lezu librin e Allahut, me mësu librin e Allahut, me studiu bashkërisht librin e Allahut, vetë aty njerëz ju zbret qetësia. Wa ghashiyatuhum rahma. Edhe i mbulon rahmeti Allahut, wa haffatuhum al-malaika, edhe domethën përthakohen nga engjëjt, wa dhakarahumullahu fi man 'inda, edhe Allahu i përmend atje tek ai. Çto domethënë? Qetësia, rahatia, çka përmbushja, dhe mburrja e Allahut, falja e gjunave, kthimi i sevap i mëkateve në sevape, domethënë këto janë ngjarje të papërsëritshme, janë ngjarje të mëdha, edhe këtë arrihen vetëm një kulturë. Kulturën e Zeynul Abidinit, jo kulturën e fodullave, jo kulturën e mendimdhëjve, jo kulturën e iluzionarëve. Është kultura e sahabeve, e tabenëve dhe tabi'tabenëve që njeriu do të menojë aty ku i ban dobi për fen e tij. Saktësisht çka kanë pasur këtë temë
tjerët, krahas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ose çysh mumi me reflektu te kjo temë mbas të asaj që është transmetuar pi dietarëve apo pi selefit. Fillimisht është rëndësishme me kuptu disa të vërteta. E para, Ibn al-Jawzi thot i'lam an al-bab al-a'zam alladhi yadkhulu minhu iblis 'ala an-nas huwa al-jahl. O dije se dera më e madhe pikat he shejtani është gjehli. Kështu që cili do iluzion që ty të vjen edhe ta relativizon mezhlisin e ilmit, është ndonësytje e shejtanit për me ju qel atij dera. Jo për me ju qel dera devotshmërisë, jo për me ju qel dera domthonë istiqamos, jo për me ju qel dera domthonë virtyteve dhe vlerave. Thjesht jeti ja bë argatin që tërkujt. E dyta, nëse ti di diçka ose çka di diçka, kush i përfaqëson çato shka ti di? Domthonë, ekziston një adresë, ekziston një referim, ekziston një përfaqësim i asaj ti shka e di. Domthonë, dia jote, përcaktimet e tua, ekziston një rrjedh prej cilës domthonë e fitojnë përfaqësimin. Saksisht, thot Sufjan al-Thawri, "Law anna faqihan ala ra'si jabal, lakana huwa al-jama'a." Nëse i shkon një dietar, nëse i shkon një faqih në majët kodrës, ai shkon xhamati. Ai shkon xhamati. Qytetrimi ku është? Majët kodra apo poshtë? Sikur se Sufjan al-Thawri thot, për muslimanët qytetrimi ndërtohet me mësuesit e tyre të fesë. Për muslimanët qytetrimi i tyre ndërtohet me mësuesit e fesë. Nëse këtë njerëz janë tunejt poshtë, edhe veç kjo tunejt agjenal, kjo xhamati, këta janë xhamat. Tani pse këta janë kallabllak? Se këta s'kan kush mi përfaqësu. Se këta se kanë faqihin, se kanë dietarin, se kanë hoxhën, se kanë domthon alimin. Mon kush ty të përfaqëson? Çato ti shka ide, ose çato dije që po i konsideron të mjaftueshme, por mos me vazhdu tutje me prezantuar ligjërata. Kush i përfaqëson çato dije? Domthon duhet më kanë një autoritet i ilmit i cili përfaqëson dhe rrjedhimisht prania jote, çaty ku ai përfaqëson, çtet ty në çat xhamat. Çtet ty, domthon në çat xhamat. Edhe e treta që duhet me pasën shumë rëndësi, dija e mexhliseve të ilmit është vazhdimësi e kujt. Është vazhdimësi e kujt për me kuptu madhështinë e këtyre mexhliseve. Burera radiallahu anhu ka kaluar një ditë ka një treg, edhe ka thonë njerëzve, "Ya ahla suq, ma a'jazakum." Thotë ju tregtar, o ju njerëz të tregut. Thotë shumë të paaft ishit kon. Shumë të paaft ishit kon. Edhe kjo sidomos njerëzit që e konsiderojnë veten don suksesshëm, e morin këtë por ofenduese, se na kena ditë shumë me fitu dynjën. Edhe pse dynjën e fitojnë edhe qafirat. Thotë shumë ishit kon paaft. Edhe kanë thonë pse kanë atë paaft? Thotë po në xhami është tu ndo trashëgimia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe jo kurkunsin. Edhe njerëz me të shpejt me shku me pa shkalltu do. Edhe kur shohin që ka ders. Edhe vinë thotë s'pat kur far trashëgimia. Tu menu që tu do domethënë në dinare dhe dirhemi. Thotë jo, janë derset edhe mësimet e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ajo trashëgimia Rasullullah sallallahu alaihi wasallam. Domthon shumë i paaft nëse ki ditën edhe detajet e shumë gjonave që ndoshta veç 2 javë kanë vlerë ato detaje, që ato domthon s'kan hik, atë ka hik domthon trashëgimia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që shpesh në vëllezër ekziston një cytje të shumë vllazni që e shohin veten që meritojnë autoritetet e tjera të dijes. Nuk jena kundër me prezantuar domthon derse, mirë po jo të çdo kush, apo? Edhe tash ky nuk ban, ai nuk ban edhe eliminohen krejt, edhe pastaj domthon kalohet te një hamendje tjetër. Saksisht që kjo që kur kush zban, veç këta bojnë, domethënë është zakonisht një cytje e shejtanit që ty ta sforcon ndjenjen edhe vetdijen mu fokusu te tmetat e dobësit e autoritetit të dijes. E që s'ka njerëz pa tmeta, aty kur fokusohesh, do e mos që ka marrë një moment që domethënë ki muftof. Ka marrë një moment që s'ja vlen me përfitu, ose ka marrë një moment s'ka më kisha më dhënë mu pe dijes ose nuk ka domethënë diçka mundësi domethënë me përparu prej dijes së tij. Thot Imam Uzai, thot inna Allah idha arada an yahrima 'abdahu barakat al-ilm alqa 'ala lisanihi al-maghalita falaqad ra'aytahum aqalla an-nas 'ilma aw ra'aytuhum. Thot kur do Allahu mjanol bereqetin e ilmit dikujt. Kur do Allahu mjanol bereqetin e ilmit, ngonet që këtë fjalë është shumë sfiduese për një realitet të shpeshtë. Thot kur do Allahu mjanol bereqetin e ilmit dikujt, thot ja shishmon mi bo muhabetet veç rreth gabimeve dhe vërejtjeve që i nina për derse. Muhabeti ty nuk shkon, kafja ty nuk shkon pa kallzu që kjo video s'kan rregull, çtu ku foli filan hoxha i zhgut, çtu këtë dersi nuk e di sa pat mesazh, sa s'pat mesazh apo thot kur do Allah me ta hek bereqetin e ilmit ta ban ty tem mi analizuar mi redaktuar xhallart. E pastaj thot i kompaqet që ta njerëz janë me mas paku dije.
sepse pastaj ky kalon në epsh, e tani pin epsh tani kalon në nati, tani pin nati kalon në fodollok, edhe pastaj për me mbrojt vetveten që janë përcaktuar sakt, se realisht domethënë nuk jam kundër dijes, edhe kundër mezhlisë, edhe kundër autoriteteve të ilmit, mirë po ky s'ban, ai nuk ban e kështu me radhë. Domthon keq që kjo ndër vëllezër vend si rrëdhimi i asaj ku e fokusu. Ndërkaq nëse analizojmë domethënë mentalitetin e Zeyn Abidinit, çfarë thotë? Unë unë shkoj edhe prezantoj që aty ku ka dobi feja jeme. Domthon ti dush me pas fokus vetveten, jo me pas fokus ligjerusin, jo me pas fokus rrethin, jo me pas fokus aspekte tjera. Ti dush me menu çu ky ders, çu kjo seri, çu ky valigjratash, çu kjo xhami, çu ky mekteb, apo të ban dobin fejan tona, nuk po ban dobin fejan tona. Domthon ti nuk je në rolin e redaktorit as recenzuesit. Ti je në rolin e përfituesit. Nëse rrin në rolin e përfituesit, me gjas kemë fitu. E ndron këtë rol, domthon nuk mundet me të zgat shumë kohë dhe rrjedhimisht pastaj domthon ki mund ndërprej. Ka ndodhur kjo te shembulltyrat e tona se si domthon kanë nejt kod gat tani burimi i dijes pa ndërprej. Për shembull, Bekr Abu Zeidi, Allahu e mëshiroft, ka nejt në derset e Sheikh Muhammed ibn Shinqitit 10 vjet. 10 vjet domthon i rregull. Sigurisht përmendet njëjtë për Sheikh bin Bazin me derset e Sheikh Muhammed ibn Ibrahim Ali Sheikhi. Ose 20 vjet Ebu Hanifi rahimullah nuk ju ka ndodhur dersit të Hamadit, 20 vjet. Të kish kshyrë në timetat e Hamadit, kish pa diçka. Sa Hamadi nuk u kon angel. Ose Ibn Qayyim rahimullah ka nejt me Ibn Taymiyah 20 vjet në ders. 20 vjet nuk domthon e ka pas projekt dersin Ibn Taymiyahs. A ka pa diçka? Ka shumë me pa diçka, ku nuk kon angel asaj. Më po domthon ai ka nejt te dobia e vet, jo te domthon roli i huaj. Ose Sheikh Hamud al-Tuwaijri, Allahu mëshiroft, ka nejt në derset e Sheikh Abdullah al-Anqari 25 vjet. Të tjerë me ka 30, 40, 50 e kështu me radhë. Sigurisht Sheikh Abdulrahman Barraki në derset e mezhliset e domethënë Sheikh bin Bazit ka nejt gati tan jetën. Non, çka mund të më nejt tan jetën? Ky ka mund më nejt tan jetën sepse ky u kon interesuar për kapitalin e vet, u kon interesuar për investimin e vet. Ky u kon interesuar për dobinë e vet. E ti kur interesohesh te dobia jote, me len Allah subhanahu wa taala mundesh me përfitu. A nëse vën me një rol të huaj që sa ka von kurkush, domethënë nuk mundesh me përfitu. Kështu që është bën shumë e vështirë vazhdueshmëria, sepse është bën e padhëmshme humbja e investimit. Domethënë pse ti e humb një ders, i cili ders mundet çdo muaj 0.5% fetariston me ta ndreq. Kjo mund të ndodhë përqindje e vogël, po javët dhe mujt janë të shpeshtë. Domethënë mas 3-4 vjet do ti fetarin tonë e ke çetë nivel. Dijet e tua fetare dhe formimin tan fetar kimë pas ke domethënë në tjetër nivel. Për fund, duam në nënvizu dy sene edhe me përmbyll. Nënvizimi i parë, ti je përpjesëtim i hoxhallarëve edhe i mësuesve edhe i rrethit tënd ngushtë. Domethënë njeriu është përpjesëtim i 4-5 vetëve. Domethënë kultura jote, mentaliteti jot, çësia jote, prioritetet tua, pavarësisht janë me kanë rrej. Pavarësisht janë domethënë prej kujt përfiton. Për arsye është shumë e rëndësishme, vëllezër, shtinën përpjesëtim, domethënë tondin në njëri të dishëm. Se po kemi pas prind, po kemi pasën një njeri me cilin punon për ditë, po kemi pasën njerëz të cilën ndoshta hit pashmangshëm. Po mundo me vullnetin tan me shtin përpjesëtim dikan që ta ndreq përpjestimin. Dikan që ta ndreq rezultatin. Çka kam për qëllim? Por e përmend Imam Dhahabiu në Tarikhul Islam. Kam dëshirë me të citu plotësisht arabisht edhe me përkthy për arsye të esencës që kisha pas dëshirë me kjo si mesazh i ligjëratës. Thot Imam Dhahabiu, thot wa qala Abu Bakr ibn Ishaq as-Sibghi. Për këtë erudit thot që ka thonë: "Wa qila lahu ala tanzura ila tamakkuni Abi Ali al-Thaqafi fi aqli?" Ja thonë këtij dietari kanë thonë: "A ki vrejt Abu Ali al-Thaqafi sa i kfilt është?" A ki posë që farë truni ko, moni me emrat, Ebu Ali al-Thaqafi. I thot kjo në përgjigje, thot dhake aqlu sahabati wa tabiina min ahli Medina. Thot Ebu Ali al-Thaqafi e ka trunin edhe mendjen edhe këthjeltësin e sahabeve dhe tabiinëve të Medinës. Do thonë, truni i sahabeve edhe i tabiinëve të Medinës, po përfundon të Ebu Ali al-Thaqafi. Qysh? Thot, qila wa kayfa dhak. Qysh ka mujt ky me pasën inteligjencën, këthjeltësin e sahabëve dhe tabiinëve. Thot inna Malik ibn Anas kana min a'qali ahli zamani. Thot se Maliku u konën më i kfillti vaktit vet. Njeri më i mëshëm, më i arsyeshëm i vaktit vet u kon Maliku. Wa kana yuqal innahu sara ilayhi uqulu man jalasahu min at-tabi'in. Thot dhe thoshin njerëz, truni i këtij ulemave me kanë kanajt Maliku u mbledhte Imam Maliku. Mëhona e inteligjenca, menquria, fjellësia, kejt banorëve djetarëve tabiinëve të Medinës, u mbledhte Imam Maliku. Thot fajalasahu Yahya ibn Yahya an-Naysaburi. E pastaj me Imam Malikun ka nejt Yahya ibn Yahya an-Naysaburi. Fa akhadha min aqlihi wa samti. Thot edhe ka marrë për Imam Malikut edhe inteligjencën, edhe arsyen, edhe kthjellësinë, po edhe edukatën e tij, edhe sjelljen e tij. Me kanë tërësh çashtu bash. Thot
hatta lam yakun bi Khurasan mithla. Derisa në Khurasan nuk ka pas sikur se Yahya ibn Yahya. Nuk është ky Yahya ibn Yahya al-Laythi, por është Yahya ibn Yahya an-Naysaburi. Thot pastaj فكان يقال هذا عقل مالك وسمته. Kur e shifshin tha Yahya ibn Yahya, thoshin që kjo të vol, që kjo ka trunin e Imam Malikut. Që kjo ka kthjellsinë e Imam Malikut. Pastaj thot thumma jalasa Yahya Muhammad ibn Nasir sinin. E pastaj me Yahya ibn Yahya ka nejt shumë vite të mësu pi ti Muhammad ibn Nasir. Muhammad ibn Nasir. Thot hatta akhadha min samtihi wa aqli. Deri sa ja murtha prej Yahya sa trunin atë kthjellsinë, domthon inteligjencën e tij. Pastaj thot falam yura ba'da Yahya min fuqaha Khurasan aqala min. Thot të thoshin njerëz nuk ka në Khurasan njeri më të mëshëm, më të kthjellt se sa Muhammad ibn Nasir që kanë me Yahya. Thot mas Yahyas nuk ka më të kthjellt se sa Muhammad ibn Nasir. ثم إن أبا علي الثقفي جالس محمد ابن ناصر 4 سنين فلم يكن بعده أعقل منه. E thot Ebu Ali al-Thaqafi, që nisi muhabetin fillim, pika që ka që meshëm, thot 4 vjetë ka nejtë me Muhammed ibn Nasrin, edhe pik ti e ka murtrunin. Dhe më thonon, ti e ki një burim transishëm që javlen me mësu, i ki 2 burime, i ki 3 burime, i ki 4 burime, po edhe më shumë, Allahu t'i shtoft, më thonë, mund është me morë, mas 4 vjetë tjetër njeri, mas 10 vjetë tjetër njeri, mas 20 vjetë tjetër njeri, met me muhabetet e mahallës, met me muhabetet e 5-6 vetëve, do më thonë që e blokoj një qytet me muhabetet kota. Në thonë, tjetër njeri. Kështu që, nëse ti mungon me xhliset e ilmit, mungon që aty ku mund është me hinë që këtë senet. Mungon që aty ku mund është me hinë, do më thonë, në që këtë senet. Kështu që, mos harroni kur një, ti e përpjestim i njerëzve kryesor me cilë të rre. Edhe nëse në përpjestim e kishtin një njerit dishëm, e kishtin një njerit lezushëm, e kishtin një njerit arsyeshëm, një njerit inteligjent, në kjo do e mos ka me reflektu në ty. Ndo e mos ka me reflektu do më thonë për caktimet e tua, në dijen tane, ursin tane, mentalitetin tane, kulturën tane, në artikulimin tane, në bindjet e tua, dogmat e tua, në ambicje, në prioritete, në plane, kështë më radhë. Në nënvizimi i dytë, Muadhi radiallahu anhu, kur i ka arë momenti i vdekjes, e kanë po shumë të mërzit shumë shokët e vetë. Edhe pastaj e kanë një duke e bo një dua. Ka thënë, Allahume in kunte ta'lamu anni lam akun uhibba ad-dunya wa tula al-baqa fiha li kari al-anhar wala li ghasri ash-shajar. O Zot, ti e di që nuk kom pas shef me nejt gatë këtë dynja dhe më rnu gjatë për qefe me shku mas lumejve edhe mu mor me pemtari. Thot, walakin li dhama il hawajir. Mi po kom pas shef me nejt me një nun dit nzeta. O mu ka betet i saat edhe me ba namaznatën netët e ftofta. O mu zahamat il ulema i bir rukabi inda hilak dhikr. Thot, edhe ki dit që qefin e kësaj dynjoje e kom me shku me nejt të gjojnë të djetare. Me shku me nejt të gjojnë të djetare. Jo dhe me përfitu do si do piti, po me nejt do me thonë me përfitu sa ma afer. Kush për thot që ketë? Muadhi që adhime kanë kanejt. Kanejt me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kush ka mujt me ardhë interesant Muadhit mas Rasullahi sallallahu alaihi wasallam. Kush ka mujt me konë autoritet shumë i madh për Muadhin mas si ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ama edhe ky ka thonën qefi më i madh i kësaj dynje është me nejtën të mezhliset e ilmit, elos Allah subhanahu wa taala me na mësu më kon përcaktimet e sahabëve dhe tabinëve, e jo përcaktimet e njerëzve të pavlerë. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.